Të tjera detaje janë zbardhur nga dosja hetimore të pandehurit Nureddin Dumani, i cili pak ditë më parë vendosi të bashkëpunojë me drejtësinë duke treguar disa nga ngjarjet më të bujshme që kanë tronditur vendin tonë vitet e fundit. Në mesin e ngjarjeve të rrëfyera nga Dumani, flitet dhe përgrabitjen në një banese në fshatin Polizhan të Beratit, ngjarje kjo e regjistruar më 24 prill të vitit 2017. Dumani rrëfen se kur ai doli nga qelia e burgut të Rogozhinës në vitin 2017, u prit nga Talo Çela dhe Dorian Shkoza në ambientet e jashtme, dhe si disa ditë më pas ato e telefonoi Talo, duke i thënë që të përgatitej për grabitjen e banesës së Hamdi Sharkës. Pjesë e grabitjes ishin shumë persona. Dumani rrëfen se shkoi në vendngjarje me një automjet të tipit Porsche Cayenne, dhe pasi u takoi me pjesën tjetër të grupit, ata ndanë rolet që kishin për të kryer grabitjen. Ai tregon se rrethuan shtëpinë dhe plani ishte që së bashku me Kel Kamanin, një tjetër person i përfshirë në grabitje, të shkelmonin derën e banesës dhe të futeshin brenda për të vjedhur sendin me vlerë, pasi kishin marrë informacione se në shtëpinë e Sharkës kishte para. Dera u hap dhe ajo ra në tokë, pan burrin që ishte në tualet dhe hynë çunat e tjerë. Unë me Kelin mbajnë burrin dhe gruan dhe të tjerët kontrollonin për lekët. Njëkohësisht pyesja burrin se ku i kishte lekët. Ai thoshte që nuk kam, pasi kemi qëndruar rreth 20 minuta duke kontrolluar, zgjedhëm gjë lek, vetëm një pistolet TT. Autori në rrëfimin e tij shton se ata ishin në pajisur me Kalashnikov dhe se i bën presion krye familjarit për të treguar se ku i kishte fshehur parat, por që ky fundit mohoi të kishte para në shtëpi. Sipas Dumanit, ata arritën të grabisin vetëm një automjet tip Benz E-klas ngjyrë nga shtëpia e tyre. Ndërkohë që në dosjen hetimore të kësaj ngjarje, thuhet se autorët grabitën 2000 pound, rreth 25000 lekë të rinj bizhuteri dhe makinën. Lidhur me këtë ngjarje akuzohen shtesit Nureddin Dumani, Talo Çela, Elio Bitri, Gentian Sharra, Mikael Kamani dhe disa persona të tjerë të pa identifikuar ende nga policia. Mbi to, rëndon akuzat të vjedhje me dhunë kryer në bashkëpunim, grupi strukturuar kriminal dhe kryerja e veprave penale nga organizata kriminale dhe grupi strukturuar kriminal.